Një nga shkollat e cila paraqet probleme me infrastrukturën e Elbasan për të cilën prindër dhe nxënësit edhe kanë protestuar, është ajo Hamit Mullisi. Pas shkresave adresuar Bashkisë Elbasanit, u bë mundur që ky vit i ri shkollor të nisë me banjë të rikonstruktuara, ndërsa gjendja e godinës vjen të ketë nevojë për ndërhyrje. Nën kryetaria e bashkisë Vesa Liço, që cën komunitetin e prindërve, duke theksuar si shumë shpejt, nxënësit e kësaj shkolle do të transferohen në godinën e drejtorisë të përgjithshme të transportit rrugor, e njohur ndryshe si ajo e Kolaudimit. Shkolla Hamit Mullisi paraqet një dinamik pak të veçantë. Nëse shkolla Hamit Mullisi do t'i kishim sot fondet për ta rikonstruktuar tërësisht, do ishte një rikonstruksion i paarsyeshëm në gjykimin e ekspertëve. Kjo sepse ambientet sipërfaqësore janë të pamjaftueshme, aty nuk mund të merren të gjithë shërbimet. Dhe nëse do ishte një investim, do ishte i arsyeshëm të bëhet diku tjetër, një transferim i shkollës. Kjo gjë është arritur me shumë të themi tryeza profesionistësh. Është në vëmendje dhe të ambasadorëve të Bashkimit Evropian dhe kryetari i bashkisë Gledian Latja ka kontakte të vazhdueshme sepse është në prioritetet e Bashkimit Evropian dhe të Bashkisë Elbasanit gjithë përfshirja në arsim i target grupit që ju cituat. Besojmë se jemi në përfundim të një marrëveshje me drejtorinë e përgjithshme të shërbimit të transportit rrugor dhe besojmë se nuk do të jetë larg data ku shkolla do të zhvendoset në një godinë të cilën e ka aktualisht në përdorim kjo drejtori e përgjithshme. Besojmë se kjo do të jetë një zgjidhje e mirë për sa i përket volumit, cilësisë dhe gjithë anekseve të tjera mbështetëse që ka nevojë një shkollë për të zhvilluar normalisht një proces mësimor. Shkolla Hamit Mullisi dominohet më së shumti nga nxënësit e komunitetit rom dhe gjykian, ndaj dhe prindrit kanë shfaqur pak kënaqësi.